sportin dhe shëndetin. Për kandidatin demokrat Roland Beko, sporti do të marrë një vëmendje të shtuar në rast sa i do të zgjidhet kryetar bashkia. Në një takim me banorët e kryeqytetit, Beko bëri publik programin e tij ku parashikohet ndërtimi 5 komplekseve sportive, duke ardhur në ndihmë dhe atyre që nuk kanë mundësi ekonomike. Të gjithë ata fëmijë dhe të rinj, të cilët vijnë nga familje modeste, me të ardhurat pamjaftueshme, në kundrejt një bilete dhe natyrisht kundrejt një komisioni që do të ngrihet për të verifikuar gjithë dokumentacionin e duhur, ata do të kenë akses falas në, do të thënë, të subvencionuar nga bashkia në terrenet e tyre sportive. Bashku me 5 parkinget e reja, 5 tregjet e reja, në 5 hyrjet e qytetit, do të ndërtojmë edhe 5 komplekse sportive në 5 pikatyrse të qytetit për të ushtruar sportet më të praktikuara në vend. Beko tha se çdo qytetar mbi 16 vjeç do të pajiset me një kartë sportive që do t'ju mundësoj të rinjve një çmim të reduktuar në komplekset sportive. Ne do të shpërndajmë për çdo qytetar të kryeqytetit mbi 16 vjeç sport card, një abone bashkiake për sportin dhe subvencionimin dhe abonim për aktivitetet sportive. Kjo kartë do t'ju lejojë qytetarve të futen mjediset sportive publike dhe të kenë ulje çmimi në mjediset sportive private. Pjesë e programit të tij janë dhe krijimi i qendrave të rekreativitetit për banorët me kartën e rezidentit të lagjës.